shumë të dua. Cilat janë arsyet që qëndrojnë pas kësaj të thëne? Të dua sepse je familia ime, sepse më ndihmon, sepse ke aftësi, apo shumë arsyet të tjera. Sa njerëz në të vërtet duan për hir të Allahut? Në surën Hashr, Allahu na jep shembullin më të mirë të vëllazërimit mes njerëzve. Ndërsa ata që banojnë në Medine dhe që e kanë pranuar besimin qysh më parë, I duan mërgjimtarët që vinë në Medine, dhe në zemrat e tyre nuk ndjejnë kurfar rëndimi për atë që u është dhënë atyre, por duan të bëjnë më mirë mërgjimtarëve se sa vetes, edhe pse vetë janë nevojtarë. Kushdo që ruhet nga lakmia e vetvetes, me siguri që do të jetë fitues. Ju e doni dikë për hir të Allahut për shkak të pozicionit të tij tek Allahu, dhe kjo fillon me dashurinë ndaj profetëve e të dërguarve dhe të gjithëve që I ndjekin ata. E njëjta ndjesi duhet të jetë edhe për muslimanët e tjerë. Nga pamja jashtme do të thotë që ju t'i mbështesni në punët e mira që bëjnë dhe t'i respektoni e mbroni sipas veprave të tyre të mira. Dashuria për hir të Allahut është fryti dashurisë ndaj Allahut subhanehu ve teala. Në një transmetim të Ebu Hurajres radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, nuk do të hyni në xhenet përderisa të besoni e nuk keni besuar përderisa ta doni njëri tjetrin." A doni që t'u tregoj një fshehtësi të cilën po e vepruat do ta doni njëri tjetrin? Përhapeni selamin mes jush. Ebu Abdullah Ahmed ibn Hanbeli është pyetur: "Ç'është dashuria për hir të Allahut?" Ai tha: "Të mos e duash të kënd për ndonjë të mirë të kësaj bote që e posedon ai." Transmeton Muslimi. E nëse do për hir të Allahut, I hap vetes një rrugë të sigurt për të fituar dashurinë e Krijuesit. Dua t'ju kujtoj një tjetër hadith. Allahu thot kështu: "Kur ta dua ndonjërin, bëhem veshi I tij me të cilin dëgjon." Syri me të cilin shikon, dora me të cilën prek dhe këmba me të cilën ecën. Nëse më kërkon diçka, unë ja jap, dhe nëse më lutet, ja plotsoj. Pa dyshim, se atë që e do Allahu, e duan edhe banorët e qelit dhe tokës. Pejgamberi alej selam thot, kur e don Allahu një rob, thërret Gjebrailin, unë e dua filanin, pra duaj edhe ti. Gjebraili e do atë dhe thërret banorët e qelit, Allahu e do filanin, pra duajeni edhe ju, dhe banorët e qelit e duan. Pastaj, Allahu e bën që edhe njerëzit ta duan atë. Së fundmi, dua ta mbyll me lutjen që kjo lloj dashurie të lulëzoj jetën tuaj në të dyja botët. Amin.